Presidenti i zapozgjedhur Donald Trump deklaroi në një intervistë për NBC News se një nga prioritetet e tij të para me marrjen e detyrës në janar do të ishte ta bënte kufirin më të fortë. Kur u pyet në lidhje me premtimin e tij të fushatës për dëbime masive të emigrantëve, Trump tha se administrata e tij nuk ka zgjidhje tjetër veç se t'i zbatojë ato. Trump theksoi se e konsideron fitoren e tij gjithëpërfshirëse ndaj zëvendës presidentes Kamala Harris, një mandat për të sjellë gjërat në vend. Ne padyshim duhet ta bëjmë kufirin të fortë dhe të fuqishëm dhe ne duhet në të njëjtën kohë duam që njerëzit vinë në vendin tonë dhe ju e dini, unë nuk jam dikush që thot jo, nuk mund të hysh. Ne duam që njerëzit të hyjnë, tha Trump. Si kandidat, Trump ishte zotuar vazhdimisht se do të kryente përpjekjen më të madhe të dëbimit në historinë amerikane. I pyetur për koston e planit të tij, ai theksoi se nuk është problemi te kosto financiare. Nuk është çështje çmimi, nuk është në të vërtetë, ne nuk kemi zgjidhje tjetër. Kur njerëzit kanë vrarë dhe vrarë, kur boshcët e drogës kanë shkatruar vende dhe tani ata do të kthehen ato vende sepse nuk do të qëndrojnë këtu, tha ai. Në intervistën telefonike të së njëjtës me NBC News, ai vlerësoi pjesërisht mesazhin e tij për emigracionin si arsye pse fitoi garën. Ata duan të kenë kufi dhe u pëlqejnë njerëzit që vinë, por duhet hyrë me dashuri për vendin. Ata kanë hyrë legalisht, tha ai. Trump vuri në dukje gjithashtu koalicionin e larmishëm të votuesve që ai tërhoqi, duke theksuar përfitimet që ai bëri midis votuesve latin, votuesve të rinj, grave dhe votuesve azjetik amerikan nga viti 2020. Fillova të shoh se riorganizimi mund të ndodhte sepse demokratët nuk janë në përputhje me të menduarit e vendit. Nuk mund të kesh vlerësim të policisë, gjëra të tilla, ata nuk duan të heqin dorë dhe nuk punojnë dhe njerëzit e kuptojnë këtë, shpreh Trump. Ky fundit foli gjithashtu për telefonatat e tij me Harris dhe presidentin Joe Biden, pas rezultatit të zgjedhjeve të cilat i cilësoi si shumë të respektueshme. Telefonata shumë të bukura, shumë respektuese në të dy anët. Harris foli për tranzicionin dhe ajo tha se do të dëshironte që ai të ishte sa më i qetë me të cilin pajtohem, natyrisht, u shpreh ai. Trump tha gjithashtu se ai dhe Biden në telefon ranë dakord të hanin drekë së bashku shumë shpejt. Motë i shtoi se ka folur me mbi 70 lider botëror që nga mëngjesi i së mërkurës, duke përfshirë kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, të cilin presidenti i sapozgjedhur e përshkroi si një bisedë shumë të mirë. Trump tha gjithashtu se ai foli me presidentin Ukrainës Volodymyr Zelensky, por nuk zbuloi detaje rreth asaj bisede. Ai shtoi se nuk kishte folur ende me presidentin rus Vladimir Putin, por tha se unë mendoj se do të flasim.